Gjykata e Tiranës ka nisur gjykimin për kompensimin dy herë të një magazine në Tiranë duke i shkaktuar një dëm buxhetit prej 1.2 milion eurosh. Nën akuz, ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Financave Arlin Gjokutaj ka kërkuar ndarjen e çështjes për gjykim të zakonshëm, çka u pranua nga toga të zeza. Prej arrestimit në muajin janar ndaj tij u ndryshua 3 herë masa e sigurisë nga arrest në burg në izolim në shtëpi e në përfundim detyrim paraqitje. Ndërsa dy të tjerët përkatësisht përmbaruesi Alban Ruli dhe përfituesi i shumës Ilir Thana kërkuan gjykim të shkurtuar, kërkesë e cila u pranua. Në seancë, çështja u pushua ndaj drejtorit të juridik të Ministrisë së Financave Fatmir Hoxha. Arrestimet erdhën pas hetimeve ndaj shtetasit Ilir Thana, i cili akuzohet për mashtrim. Magazina që ai pretendonte rezulton se ju kompensua në vlerën monetare, pasi objekti ju kthye i shpronarve. Por në vitin 2021, kërkoi sërisht kompensim. Pas rivlerësimit të pasurisë me vlerën e tregut, ajo preku shumën në vlerën e 1.2 milion eurove. Me paraqitjen e dokumentave në Ministrinë e Financave, nisi edhe transferimi i parave, ndërsa Prokuroria e Tiranës ndërhyri duke zbuluar ngjarjen dhe duke akuzuar të katërt personat.